Shikues ndëruar, është koha për të zgjuar këtu në News 24. Sot është ditë e shtunë, data shënon 31 tetor. Do të jem bashkë me ju, fillimisht për t'ju njohur me pasqyrën e shtytit të ditës dhe më pas për telefonatat tuaja në studio. Do ta nisim me gazetën shqiptare, kryeartikulli i saj për ditën e sotme. Kodi zgjedhor, Basha nuk ka formulë që ndal ndryshimin. Kryetari i PD, ky është tsunami, regjimi kriminal do të marrë fund në 25 prill. Majoranca rivotoi kodin, Bylyk Bashi, qeveria nuk do zgjedhjet lira, duhet shporur. Kryemadhi replikon me leshen që në ministri ka trafikant të dënuar jashtë Shqipërisë. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës shqiptare, më 25 prill populli do shkoj në Europë ose në grop, Meta do të ftoj referendum. Vendi u bë lavatriçe pastrimi parash. Presidenti në zonë lirë, shteti është marrë peng nga një band që kontrollohet nga Sorosi. Në rubrikën e opinioneve nga Jorgji Kote, 5 dekada diplomatike plot përkushtim dhe përgjegjësi, Andi Bushati shkruan, imagjinoni se ç'na pret mandatin e tretë. Tituj të tjerë të faqes së parë të gazetës shqiptare, Bluetooth si u fut fjolla Morina në mes të martesës së biznesmenit dhe akuzat nga ish-gruaja. Kryeministri, nuk po bëjmë kasole, Rama, fitojmë sfidën me rindërtimin dhe Covid. Dokumentet, lista e re me emrat e 267 pensionistëve që do të përfitojnë pension suplementar. Izmir, tërmet i fuqishëm në Turqi dhe Greqi, shkakton 19 viktima, shkon mbi 709 numri i të lënduarve. Singer Ballës, punë shkëlqyer kundër antisemitizmit, kreu i Jewish Impact i shkruan kreut grupit të Partisë Socialiste, rezoluta në kuvent, jemi krenar për ju. Mesazhi nga Izraeli, do të vazhdojmë të punojmë bashkë në të ardhmen. Dëshmia, tritol tek banesa e gazetarit të News 24, reagimet jo shantazhit ndaj fjalës së lirë. Në faqen 7 mund të lexoni më shumë. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës shqiptare. Për të vjuar me tjetër përditshme, është gazeta Panorama. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, vendimi i bashkisë, tërmeti, lista e dytë me familjet që marrin paratë. Këshilli bashkiak miratoi dije për kompensim me para në dorë 110 familjet e prekura nga tërmeti. Gazeta boton listën e dytë me emrat përfitues sipas çdo zone në Tiranë. Në faqen 10 dhe 11 lexoni të plot listën. Rritet numri të prekurve me Covid dhe shtrimet në spital, Basha, vdekjet po mbahen të fsheta. Posta u bën thirrje të moshuarve të aplikojnë për të marrë pensionin në shtëpi. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës Panorama, Rama, këlysh bloku, Meta, mos guxo, trazira për llogarit të Sorosit, zbulon dhuratën e biznesmenit britanik. Falënderimi antisemitizmi, Singer, letër Ballës për forumin e Tiranës. Emrat e ATP, kompensimi i pronave familjet që përfitojnë. Lista e ISSH, pensionet, minatorët dhe naftëtarët që marrin shtesën. Në rubrikën e opinioneve të gazetës Panorama, a vleti fatura 1.5 miliard euro e mbylljes nga pandemia, është një opinion nga Serami Gjepa, dhe tjetër opinion Akademia e Sigurisë në sulm për monopolin e shkollimit nga Pëllumb Nako. Personazhet Andra Destani rrëfen 5 vitet si gruaja e Sinan Hoxhës, planet në biznesin VIP dhe për fëmijën e dytë. Në suplementin Panorama Plus, ndër të tjera do të lexoni, këngëtari i pasur trondit martesën e Marina Vjollcës. Fjolla Morina, dasmë me 300 të ftuar pas lirimit nga burgu. Dafina Zeqiri dhe Tajna në luftë për ndarje territoresh si përfundoi miqësia në Hasmëri. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Panorama, do të vijojmë me një tjetër të përditshme, është gazeta Telegraf. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, deklarat terroriste e ministres Manastir Liu. Skandali, ministrja e shëndetësisë deklaron se po mbushën vendet e planifikuara në spital, pacientët do të përzgjidhen se kush do trajtohet i pari. Kjo deklarat na kujton modelin nazist të Auschwitzit,
dhe vjen 2 ditë pas konferencës së antisemitizmit organizuar nga Tirana Zyrtare. Kryeministri të shkarkoi ministren për të treguar se konferenca e antisemitizmit nuk ishte hipokrizi. Flasin Basha, Vasili, Shehu, Alkja dhe Koduzi në faqen 2. Të tjerë titujt të faqes së parë të gazetës Telegraf bëhet të ndëshkoj Ramën, po mashtron Bruxelin. Kryetarja e forumit gruas në PPE Doris Pak i bën apel perëndimit se kryeministri Rama e ka mbushur kupën dhe liderët e vendeve evropiane duhet i japin fund diktaturës së autokratit. Revista e BE me ndryshimet e njëanshme të kodit zgjedhor mbeti lakuriq. Të tjerë titujt të faqes së parë të gazetës Telegraf, Monika Kryemadhi, kryetare LSI-së Rilindja e ka zhytur Pogradecin në krizë. 25 prilli do të triumfoj mbi të keqen, policia është mbushur me trafikant. Gerti Bogdani është deputet, Rama me ligje moniste, po instalon neodiktaturën dhe po e bën Shqiprin anti-evropiane. Grabitja e pronave në Dhërmi, Spak të hetoj grabitjen me dokumenta falso të bregdetit në Gjilek të Dhërmiut, ja emrat dhe faktet trondice. Presidenti Republikës Ilir Meta të miratojmë ligjin e referendumeve o sot o kur. Sovraniteti Republikës së Shqipërisë është vënë në diskutim. Popullin do ta ngrejë unë, po vjen momenti final si detyrim ndaj lirisë dhe demokracisë në Shqipëri. Të tjerë titujt të faqes së parë të gazetës Telegraf për ditën e sotme, politika e ditës, Basha, Rama do rrëzohet me çdo skenar nga pushteti. Profesor Klodi Stralla, turp për fajsimin nga një person i tillë. Agron Gjek Markaj, Meta po lufton për interesin publik. Kim Mehmeti, piktori, defaktorizoi Shqiprin në tërsi. Mjeku në familje, studime amerikan, ja formula për trajtimin e tumorit të prostatës, 8 shenjat e artrozës dhe si ta kuroni, kura për sklerozën, azmën, veshkat, ulqerën dhe reumatizmën. Lam të mira për nderin e kombit Avni Mula, intervista e fundit me Nina Mulën dhëm për Telegraf, si u njohëm me Avniun, martesa në Tiranë dhe si shkuam në Rusi në 1991 pas 40 vitesh, Kalashnikovi dhe takimi me motrën. Në rubrikën mozaik dhe aktualitet të gazetës Telegraf, qeveria e Kanadas njofton se do të pranoj 1.2 milion emigrant gjatë të 3 viteve të ardhshëm. Gruaja humb burrin tek infektivi, spitali si burgu i spaqit, naftëtarët grevist, jo negociata, nuk kemi besim tek Rama. Çamët i kërkojnë qeverisë greke hapjen e shkollave shqipe. Mojsi Dalipi dorëzohen burrat e futbollit me dorë jo. Në rubrikën në opinion dhe koment, po për holokaustin komunist shqiptar kur do të flitet nga Frank Shkreli, dhe Pido Lala, kapitalisti i parë në Shqipëri nga shkëlqim Bylyk Bashi. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Telegraf, do të vijojmë me një tjetër të përditshme, është gazeta Koha Jon me titujt kryesor të faqes së saj të parë. Kryeartikulli Meta paralajmëron Ramën do përfundosh keq nëse prek votat. Më 25 prill referendum për të shkuar në Evropë dhe për ta çuar rilindjen në grop, tha presidenti. Po kështu, kreu i shtetit paralajmëroi Edi Ramën dhe bandën e tij se po guxuan të prekin një vot, do t'ja presin duart në sheshin Skënderbej. Për të vjuar me të tjerë titujt të faqes së parë të gazetës Koha Jon, Basha, Rama do t'ik me vot ose me çdo skenar tjetër që ai do t'i detyrojë shqiptarët ta largojnë. Kryetarja e LSI-s, Monika Kryemadhi, kodi i ri zgjedhor eliminon partitë e reja. Kreu i PR-s, Fatmir Mediu, refuzimi për të pritur Venecian, akt kundër integrimit në bashkimin Europian. Presidentja e forumit të grave në PPE, Doris Pak, BE, duhet të ndëshkoj Edi Ramën, po mashtron Bruxelin. Tirana, mesazhe solidariteti me Athinën dhe Ankaran, tërmeti godet Greqin dhe Turqin, dhjetra viktima dhe qindra të plagosur. Analizë, media e Bruxelit, Rama hodhi në erë rrugën për në BE. Opinion, Edi Rama i qoj Shqipërisë dëm 8 vite nga Kim Mehmeti. Analizë e entja mortore e sektori lindjes nga Ermir Gjinishi.
Shfaqja e suksesshme, komedia magjike Boing Boing, këtë fundjavë në Teatrin Veror të Universitetit të Arteve. Nga historiku I gazetës Koha Jon, shkrimet më të mira në 30 vite, botuar më 28 vjetor 1994, Ben Blushi, Macedonia, muri që u ngrit dhe që mund të bjerë nga shqiptarët. Botuar më 14 vjetor 1994, Edi Rama, Shqipëria nuk ka nevojë për heronj. Botuar më 7 janar 1995, Frok Çupi mes Brozit e Dragoshit rri ujku. Këto ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Koha Jon për të vjuar me një tjetër të përditshme, është gazeta Sot. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, thellohet konflikti në PD, Gens Ruli I lëshon si lurin e tretë Sali Berishës për dalje në pension. Basha I vendosur për spastrimin e partisë. Në faqen 2 dhe 3 mund të lexoni më shumë. Basha nuk pranon listë të përbashkët, kandidatësh me LSI dhe PDU, I drizi drejt koalicionit me kryemadhin, ja prapaskenat. Ilir Meta del nga binarët, kërcenon në Ramën dhe flet për trazira. A I qen birqenit të gjej vrim ku të futet të bëj kujdes se zhduk për 2 minuta. Në faqen 7 mund të lexoni më shumë. Zbardhet lista, 267 naftëtar, minator dhe metalurg përfitojnë pension shtes. Janë darja në çdo qytet të vendit. ATP miraton 107 dosje për ish pronarët, zbardhet lista me emrat që do të përfitojnë kompensim. Shpërndahen 115 milion lek. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës Sot për ditën e sotme, rreth 90 të ngelur në veting I shpëtojnë hetimit, SPAK e BKH presin kallëzime për gjyqtarët e prokurorët, nuk ka hetime kryesisht. Rama godet metën e Berishën, kanë vila në seri në Bregdet, për njerëzit duan kotece e kasole, ja ku po fokusohet rindërtimi. Basha, Komiteti Ekspertve, fasad e dështimeve të qeveris, largimi e Edi Ramës është vullosur, as një formul nuk e shpëton dot nga humbja. Deputetet gozhdojnë denajn, val kritikash për ndarjen e buxhetit të ri, rezerva për shpenzimet dhe shëndetsin. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës sot, buxheti majoranca diskuton rritjen e pagave për policët, leshaj kërkes Komisionit të Sigurisë, plotësohen kërkesat e shish. Koment dhe analizë nga Selim Hoxhaj, një homazh për ditën e rilindasve bulgar. Nga Fatos Çoçoli, diktatur me zor, nga Besi Bekteshi, të ringjallet e strada për të mos vdekur edhe teatri e buzqeshur Shkodra. Ishte gazeta sot me titull kryesor të faqes së saj të parë. Ne do të kemi tani një shkëputje të shkurtër publicitare. Rikthehemi pas pak për të vijuar me pasqyrën e shtypit të ditës. Sëri drejt për drejt në Koha për të zgjuar, do të vijoj me pasqyrën e shtypit të ditës me gazetën tema. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, qetësia e Bashës dhe shqetësimi I aleatëve të tij. Lufta e ftohtë mes opozitës frik nga një tradhtiere e kryedemokratit. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës tema për ditën e sotme, kodi zgjedhor, kapitull I mbyllur për Brukselin, presidenti I KJE telefonon në Ramën, presim me padurim konferencën ndërqeveritare për negociatat, PD nxjerr Doris Pak. Skandali I pasaportave, Meta shtetësi VIP gruas nga Kosova me motivacionin se kujdeset për familjen dhe se është militante partije. Del në skenë dhe Ramush Haradinaj. Dëshmia e ish inxhinierit ushtarak, denoncimet e bashkëpunëtorëve të sigurimit që vinin në shtëpinë tonë për të parë emisione televizive. Të tjerë tituj të faqes së parë të gazetës Tema, Shaip Kamberi, shqiptari që tronditi parlamentin serb, Antena brenda familjes, Bilushi I Metës shpjegon pse gratë shtëpiake janë interes kombëtar. Masat kufizuese edhe në zonat të tjera të Tiranës, biznesi refuzon një mbyllje të dytë. Në rubrikën e opinioneve, shkrimi I merobazës PD mes Komisionit Ruli dhe Gjykatësit Berisha. Andi Bushati, imagjinoni se ç'na pret mandatin e tretë.
dhe opinioni I Carlo Polinos, bullizmi kundër gazetarve dhe censura që mbron Ilir Metën. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Tema për të vjuar me një tjetër të përditshme, është gazeta Liberale. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, Biden vs Trump. Dhe fituesi është, sipas sondazheve, Biden ka një epërsi prej 7 ose 8% ndaj Trump, edhe pse në disa shtete vendimtare që ka të ngjarë të përcaktojnë rezultatin në kolegjin zgjedhor, diferenca është sa 1/2 e diferencës kombëtare. Deri të njëjtën, rreth 84 milion amerikanë kishin votuar, një shifër rekord, që është e barazvlefshme me afro 62% e numrit të përgjithshëm të votuesve në vitin 2016, që mund të jetë përqindja më e lartë e elektoratit që nga viti 1908. Të tjerë titujt të faqes së parë të gazetës Liberale për ditën e sotme, profil Toka ime Sarhoshi nga Vladimir Myrtezaj. DSSH 2020, më të mirë dhe kërkimit shkencor në UET, marrin çmimin e presidentit, një pasaport në xhep drejt së ardhmes. Katalogu UET Press 15 vjet, sekretet e komunikimit që duhet t'i dim, teksti ynë I parë mësimor I komunikimit organizativ. Editorial, thirrja e fundit për transatlanticizmin nga Joshka Fischer. Në suplementin L'Universitas, ndër të tjera do të lexoni polemika nga Klementin Mile, ese nga Eugen Mërlika, koment nga Imer Mushkolaj dhe analiza nga Ivica Petrovic. Ishte Gazeta Liberale me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar tek një tjetër përditshme, është Gazeta Fjala. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, bllokohet BKH-ja, nuk do të jetë gati as në fund të vitit. Drejtësia e re, Byroja Kombëtare e Hetimit, e njohur si FBI-ja shqiptare, rrezikon të mos ngrihet as në fund të këtij viti. Në total janë 103 kandidatë që garojnë për 60 vende, numër ky mjaft I vogël pasi përveç testit me shkrim ku përgjigjet nuk kanë dalë ende, ata do të kalojnë në filtrat e vettingut dhe të makinës së të vërtetës, ku jo të gjithë do të arrijnë të kalojnë këto faza. Por ajo çka mund ta fusë në ngërç ngritjen e BKH-s është edhe kallëzimi të skualifikuarve, ku nëse gjykata do të pranojë kërkesën e tyre, normalisht do të bllokohet edhe gara për 60 hetuesit e BKH-s. Në faqen 23 mund të lexoni më shumë. Nisma kërkohet referendum për ndryshimet në kushtetut, shoqëria civile dhe konstitucionalist hedhin idenë e referendumeve popullore, duke bërë edhe ndryshimet ligjore për këtë çështje. Në 30 vite demokraci, vetëm në 2 raste janë aplikuar referendumet. Meta nuk ka më nga demokracia parlamentare në demokracinë e kryetarëve. Fatkesia natyrore, tërmet tragjik në Turqi, 10 viktima dhe qindra të plagosur. Suplementi I kulturës së gazetës Fjala, Stefan Zweig, shkrimtari që ëndërroi botën pa kufi. Uria, romani I ri I shkrimtarit Vullnet Mato, klithmon dhimbjet e shpirtit njerëzor. Të tjerë titujt të faqes së parë të gazetës Fjala, komenti nga Lorenz Vangjeli, Duka si politikan klasi dhe Fideli si yll sporti në spaletat e Ramës. Bota, Nisa bie përsëri në terror, si mund të bësh luftë brenda një kishe? Valsi I lumturisë largohet për në parajs. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Fjala për të kaluar tek një tjetër përditshme është gazeta Panorama Sport. Kryeartikulli I saj për ditën e sotme, 5 të huaj në fush, FSHF u bën qefin klubeve. Ekskluzive, shtohet numri lojtarëve jo shqiptar vetëm për sezonin 2020-2021. Pandemia dhe bojkoti, si e zbutën Dukën presidentët e superiores. Në faqen 2 mund të lexoni më shumë. Një titull I shoqëruar dhe me foto në faqen e parë të gazetës Panorama Sport, Tirana Kuksi mund të luhet në Korçë. Egbo, ekipi Gegës është si ekuacion I panjohur. Dhurata, fanell e Celticut nga biznesmeni britanik, Meta u lumturova. Legionarët Kedi Bare hum kombëtaren, kumbulla në 11-en e yjeve. Të kuqt Partizani shansi fundit për 12 lojtarë.
Shitja e vllaznis zbardhe debatin në bashki. Plasin akuzat për Licin dhe administratorin e ri, Ademi, Turp, jemi klubi më i rregullt. Intervista hero në Kosovë, Daku u bëra pishman që luajta me Kuksin. Nga sporti i huaj, Juventus, Ronaldo kalon Covidin, por Pirlo merr ultimatum. Sot Inter Parma, prova para Realit, Conte projekton ekipin pa Lukakun. Milan mposhtin virusin, Donnarumma dhe Gabia janë gati. Barcelona, Maradona 60 vjeç, e dija që Messi donte të largohej. Gjermani, pompa e ushtrime force, Flick duaj një Bayern vrasës. Ishin në titut kryesor të faqes së parë të gazetës Panorama Sport për të vijuar me gazetën shqiptare. Kryeartikulli i saj për ditën e sotme, kodi zgjedhor, Basha nuk ka formulë që ndal ndryshimin. Kryetari i Partisë Demokratike, ky është tsunami, regjimi kriminal do të marrë fund më 25 prill. Majoranca rivotoi kodin, Bylyk Bashi, qeveria nuk do zgjedhje të lira, duhet shporur. Kryemadhi replikon me Leshajn, në ministri ka trafikant të dënuar jashtë Shqipërisë. Një tjetër titull i faqes së parë të gazetës shqiptare, më 25 prill populli do shkojë në Europë ose në grop, Meta do të ftojë referendum. Vendi u bë lavatriçe pastrimi i parash. Presidenti në zonë lirë, shteti është marrë peng nga një band që kontrollohet nga Sorosi. Në rubrikën e opinioneve për ditën e sotme, Jorgji Kote shkruan 5 dekada diplomatike plot përkushtim dhe përgjegjësi. Andi Bushati, imagjinoni se ç'na pret mandatin e tretë. Të tjerë tituj, Bluetooth si u fut Fjolla Morina në mes të martesës së biznesmenit dhe akuzat nga ish-gruaja. Kryeministri, nuk po bëjmë kasole, Rama fitojmë sfidën me rindërtimin dhe Covidin. Dokumentet, lista e re me emrat e 267 pensionistëve që do të përfitojnë pension suplementar. Izmir, tërmeti i fuqishëm në Turqi dhe Greqi, shkakton 19 viktima, shkon mbi 709 numri i të lënduarve. Dëshmia, tritol tek banesa e gazetarit të News 24, reagimet jo shantazhit ndaj fjalës së lirë. Singer Ballës, punë shkëlqyer kundër antisemitizmit, kreu i Jewish Impact i shkruan kreut të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, rezoluta në kuvent, jemi krenar për ju. Mesazhi nga Izraeli, do të vazhdojmë të punojmë bashkë në të ardhmen. Ishte Gazeta Shqiptare me titull kryesor të faqes së saj të parë, me të cilën ne kemi përfunduar pasqyrën e shtypit të ditës. Ju vazhdoni, pasi vetëm pas publicitetit do të jetë momenti juaj për telefonatat në studio.